Përshëndetje nga receta nenës. Na sot dashte me përgatit mantija në mënyrë tradicionale, edhe për këto mantija mas pari na nevojitet për brumin, për shembull 500 gram miell, sepse unë e la edhe pak këtu se na nevojitet për jashtu. Ja qita vetëm 500 gram për momentin miell. Shkojna me një lugë të mesme me krep, ose një lugë të gjellës të rrafsht, ose një lugë kështu. Une për me ko ma sakt shkoni me një lugë të mesme me krep. Shkojna me 3-4 lugë vaj. Unë vaj u liri piqes, moni gjallë, moni vaj, cilën dëshironi. 4 lugë i qita. Edhe tash ja fillojna me ujë të bakt, deri në 250 ml ujë të bakt, deri në 300, sepse kom tepsien e madhe. Ma para ja qes 300, për shkak që kom 300 ml ujë të bakt, sepse e kom tepsien e madhe. Edhe 300 ml ujë të bakt janë këtu 2 gota për shembull. Sepse 150 ml i ka njona, edhe ashtu edhe tjetra. Miell thash i shtojna, sepse kom e shku me dorë tani. Unë gjithmonë miellin e sike edhe e qes në jenë, në afër. Ta shkoj qështu tyje përzi brumin deri sa të muj me lugë dhe ja filloj me dorë. Tashti unë e thash se miell shkoj të shtu, si pas nevoje, deri sa troshet brumi mirë, edhe e ngjeshim për 5 deri në 6 minuta, shkojmë duke ngjesh. O fjala pesja kena fillu në fillim, e deri në mbarim, një 5-6 minuta shkojmë. Tash të shkoj qështu duke ngjesh brumin. Na e përgatitim brumin, e ngjeshim deri në 5-6 minuta, edhe lojmë për 20 minuta me pushu qështu, e mbulojmë edhe e lëm deri sa përgatisim mishin tash. Do me thonë, e qesim këtu dhe i lojna em. Na qëtëm t'i gonin këtu, qesim pak vaj, edhe pak gjallë, të më thonë. Qesim qepin mas pari, e zbusim pak. Në herë e zbusim qepin, tani e qesim mishin.
Tash posa ja ka fillu mu zbut qit, pa qesin mishin. Në gjithë se që tash është koha ma përshtatshme për mantia dhe byrek me mish, sepse është koha që kanë prej pasterma. Edhe kështu që ja vlim. Tash e lojmë posa t'ja fillon mishi në monin gjyrë tjetër ka t'ja fillon më pjek, më fërgu. Shkojna në kripën e piperin. Qesim një lugë të mesme me krep. Edhe qesim pak biber të zi. Dhe më thonë, me këto dyja edhe fërgohet edhe lëmë më ftuf. Edhe ja fillojna mi përgadit kulesht, sepse edhe nej tash veç gati në bo 20 minuta, që i kena lëmë në kushu mbrumin. Tash veç u përgadit edhe lojna më ftuf. Mishi u përgadit. Tash mas 20 minuta që kemi lënë brumin me pushu, e marrim e qesim këtu, edhe s'kem nevoj më për ngjeshje heq. Shkojmë duke i nda kulesht. Në qovë se kishim bo mantijat me një kulet që ishtë dosh me bo kulet shumë të vegjel, po unë jem ka du me bo 3 peta në mi pre edhe me shku në atë mënyrë. Shkojmë duke i ndoq të kulet. Tash po shihni që na i përgatitëm kulet. Edhe ja fillojmë përgatim. E të hullum kulesh në këtë malsi, edhe jena shku duke qit në këtim, duke i ly kapak me margarinë dhe me vaj, ose gjallë, shka dërni për dërni. Jena shku dy qit që tu, dhe tani shkujmë me procedurë në tuqje. Të hullum kulesh në këtë malsi, edhe i lymë. Tash i kthejna kështu për shkak që këta jenë shumë ma shumë për funi dhe shkojmë duke i marrë ka 3. Për shembull i numrojna 1, 2, 3 edhe i hekum. Kur t'i hekum, ujna me zgjat me dur,
Mujna me të lujs, ju qësh dëshironi, unë du më shku me dorë. Tash shkujna me dorë. I zgjasëm që do më thonin ka 3 polic, edhe me gjithë si kam pejtë të bëllshme, une du me shku shtu. Tash t'ja qisu mishin. Qesim ka pak mesh këtu, në përmes. Ju të shtini që shna shku duke I prej pejtë kështu. Këtu jenë ka 3 kuliq edhe I kom zgjollë me dur. Edhe shna shku duke qit mishin. Shkojna shku me krejt. Shkojna duke I luj për mi krejt shtu dhe I qojnë për pjekje. Pjekja I bëhat në 250 gradë Celsius. Përgjithësore bile shumë është. Për 25 minuta pjeket. Prove që ja kanë fillu më pjekt, mantijat, te I për mirë janë të shku. Ju kisha thonë mos ik një kësoj recete. Që prona I pjeke mantijat, edhe I këqyrim që shna kanë dollë. Të I për të një. Faleminderit për shikimin e kësaj video, na bëni like dhe subscribe.